Sektori i policisë rrugore gjatë muajit qershor ka dyfishuar masat administrative për drejtuesit e mjeteve në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Një gjë e tillë është bërë me dije nga zyra e statistikave të këtij sektori. Gjithnjë duke ju referuar këtyre të dhënave statistikore, mësohet se në muajt e fundit janë vendosur në total 3063 masa administrative, kundrejt 1046 që ishin vendosur në muajin qershor të vitit të kaluar. Duke mbetur te statistikat në muajin qershor të vitit 2018, janë pezulluar 37 leje drejtimi. Ndërkohë që në të njëjtën periudhë të vitit 2017 ka pasur vetëm 7 leje drejtimi të pezulluara. Nga ana tjetër janë bllokuar 32 mjete dhe 7 të tjera janë të sekuestruara, si pasojë mungesës së dokumentacionit përkatës. E gjitha kjo ka ardhur si rezultat i punës efektive që forcat e qarkullimit rrugor janë duke bërë në teren. Rritje të ndjeshme mund të themi se ka edhe në arkëtimet e masave administrative, ku niveli i arkëtimeve i ka kaluar 113%, si pasojë vjeljes së gjobave të këqija që kishin mbetur pa u paguar nga ana e drejtuesve të mjeteve. Arkëtime këto që kapin një vlerë totale prej 7.400.000 lekësh. I gjithë ky produktivitet duhet thënë se ka ardhur si pasojë shtimit të masave në të gjithë akset rrugore nga ana e policisë, sidomos tani në periudhën e verës, kur lëvizjet janë edhe më të mëdha përgjatë aksit kryesor të juglindjes nga Kapshtica e deri në Qafthan.